Të paktën, për tregjet dhe kontrollet e tyre, Bashkia dhe qeveria gjetën gjuhën e përbashkët për të punuar për shëndetin e konsumatorëve. Në Prefekturën e Tiranës u mblodh grupi punës për riaktivizimin e kësaj task-force. Ky aksion do të drejtohet nga Prefekti Vorpsi, nënkryetari Bozdo, policia bashkiake, policia e Tiranës, autoritete shëndetësore dhe të tjera struktura të linjës. Sipas inspektimeve të bëra, tregu i Uzinës Dinamo ka pasur probleme. Për këtë arsye, 43 subjekte u është hequr licenca, ndërsa 7 të tjerë i janë gjobitur. Sa më e madhe tyre nuk plotësojnë kushtet e kërkuara nga autoriteti kombëtar. Prandaj edhe ne kemi marrë më njëherë masën e mbylljes së aktivitetit, por jo pak, por për 43 subjekte. Më njëherë mbylljen e tyre. Janë gjobitur diku ke 7 subjekte dhe janë dhënë 17 palëmërime për disa të tjerë. Prefekti Sadi Vorpsi tha se në këtë aksion strukturat duhet të angazhohen seriozisht dhe me standarde, sepse në tregje situata është shqetësuese. Mungojnë kushtet higjieno-sanitare, tregtohet mes lagështirës, vijon kushte frigoriferike. Bazuar nga raportimet e dërguara pranë institucionit ton nga ky grup pune, kemi vënë re se situata paraqitet tetë problematike. Sidomos në tregun e ish Uzinës Dinamo, por edhe në tregun pranë shkollës teknologjike. Në kryetarje në Bozdo do tha se bashkia shprej vullnetin për të bashkëpunuar që kjo problematik të zgjidhet sa më parë. Për ne, shëndeti qytetarëve, cilësia e jetës tyre është e para dhe besoj se me këtë bashkëpunim të sotëm japim sinjalin më të mirë se si për një interes të madh publik, pushteti qendror dhe pushteti vendor mund të bashkëpunojnë dhe të arrijnë rezultate të mira. Edhe pse her pas here task-forcat janë riaktivizuar, fakti është që situata e tregjeve nuk është në nivele sigurie të kënaqshme. Në këtë mbledhje autoritetet e kanë dakord që të intensifikojnë bashkëpunimin e tyre. Inspektorët në terren do të dalin këtë javë dhe nëse tregtarët nuk do të përgjigjen kërkesave të ligjit, do t'i rekomandohet qeverisë dhe bashkisë mbyllja përfundimtare e aktivitetit të tyre.